është lip, ti lopa gveti, kuru, ta bakia ta kurum, në herë, pina në kofë, rinë bashkë, kamë. Kurum, sot. Mos u gucit nga, këti drykë. Sa me bëne, sot vi, shka të thëmë që ka me bëne kreti, boj. Allah, s'ki nevoj kërgjë me bo, vesh me që cu, s'ki nevoj as me dole dhe me na morë, që gjëre, kështë tu ka më të bo me, me këta qesim, këta me gjithë presim, me kështë ashtë. Jo, nuk e bojnë se i kom dhamë as me bo. Nga si janë, nga duhet me kone fort, një dhëmë veti gajret, ka dole se së bo, së rëtullu bota. Na po folim. Qështë mund është mund njëjtë në ditë, mund herë më bo femna ma e lumë të rëmbotë dhe njëjtë në ditë me bo femna ma mërzitë në botë. Qështë mund është më bo këto rasën? Qështë po minë, kërë qështë po mund është më bo këta? O lotis po mërvesh, nuk talë me lejën familja jam. Ore po vloja. Azemi ka fojët, azemi, krejt azemi dhe pasha i kanë fojët. Të dhët i kanë fojët. Alta, të me djera s'menec, të me si okup një dhe një të një, vajsë është majtë një një. Ida, t'ik për pakër, a të cilë sajtë gjerë. Ora, të më të kemo për bashkë, më të nuk me vra vetë në dhije. Qaq për pravë? E, po s'ho është të për të nëzën ljotë, se qëjmë pësja tri. Po shë zodi, po. Po ma një, dhe të më shkërë ku të tujnë, pa më me t'i bashkë. Me vra vetë, a i gjë për s'ho është kësër është Pasha bobe pësja tri qënjë, pasha që të këtë një nëllës. Kojna bashkë. Pasha që të më bëtëm, më zbëksu, që më bëti, më të më bëtëm, më bëtëm gjithë qënjë pësja tri. Nështë, shkojna bashkë, se dhe ti je por ato. Më zbë nëse të sje, me kohën që të sje të mërëranës të 4 orë, nuk i zhuti kujna martum edhe smartum. Likë të palovrat. Ti njëri pa ndjenja, pa zame, që mush më jabo këtau, që mush më habo më këtau. Unë s'ku bo kur gjesh, mos ma ngjit mua. Unë po të kalcej si njëri, po të kalcej smura më martu. O vllo, mos po duhet morr çoft ty edhe veten. A merr vesh, unë jam i vjetër, mirë kanë njerëz që votojnë. Po më keshin të ton familja, po të skiça lypte na, da bërtë të zgjuta me jetë. A merr vesh, unë smura me të. Marë mosha nuk as vesh në numër, mosha as vesh në numër. Posh hin like me kalcej që ke fol me votan. Çe posh as zënë në fol. Posh hin like me herë me hiç çamanojën. Moqa është veç në numër, Rasim. Vete poshtë. Moqa është veç në numër, lejtu stajnë e vene, moqa është veç në numër. Edhe dje në sanu nuk u më bo, gjithë shka më bo parë. Edhe do është ta me të veti shka, është të vërtit që ma i da është ta të zamë për teja. Kalëzam, mosëm këshirë, kalëzam. Ko është për kupi merë këtu, Allah. Me konë ma i da është ta zonë të këtë që e lonë, ma i da për buët nuk e lonë. Sa është ta zonë ma i da, rënë është? Lejë e burë që atojnë gjinja. Lejë më si nga njësë që atojnë. Nga të rasimi që pëtët. Që i do është ta zonë ma i da, da shtu dukë të është ma i da shtu. Krejt, që shtu po shkrujnë, krejt. Po, dhe po, po. Po si edhe shtisht ta zonë rasisht, pe i qisë ku po ku një tamë. Edhe që s'jena po, edhe që s'jena po, kur në gjithë më kena full se me kanë gjithë bashkë. Më përmdo këtë se me t'njofë ti se gjithë mana, për dinë qysh. Edhe ta është e mu njëjtë në ditë më banë matë lumë të rëmbot, njëjtë në ditë më prish. Të së t'vjen gjëna, më prish kërët, më prish zemre, më prish trunin, më prish kërët një temë. Të roj qi ka dole më se ngri zonën, nga drasimi që pëtët, nuk bërë këtë punë, më shele gojnë. Shukat, bën e knoshe, po budu më kapë zume ty në drejt. Jere, familja më nuk malja, nuk kom qatë bëj. Ku jën kanë këto fjallën sa varasën, ku jën kanë? Ku jën kanë, ku jëmë shku të vërzeka me po terminin që është më në treqë flapë të ndorësë? Ku jën kanë këtë pëtar, ku jën shku me pojë për festanën te? Nga veshti minut, nga, nëse me ngu mas pore. One të thash që i do të bëho diqka, të të bëj qatë tusht të i Po shkak se familje jam nuk ma lijon. Olo, ti veq i tash e bënë se dikur kime tjetër sen me në dikur. Do t'i rasimi që pëtët. Na dy, na këna dosh me shku Malediva. Dhe është nuk shku në kur Malediva. Unë nuk më po foto për Malediva, shumë nga për që ato. Ka të zhej që ka thonë agimi, se të poshë familjen, veç ka të zhej.
Arvesha, përshëndetje. Agnimi më ka thirrë, vllai Rasimit më ka thirrë, kur qysh ban, më bë bashkë me ty leçitet. Ti e din çish më thirr, më zum thirr Arvesha, çaç kum thon. Lemrat për zotit, ti ki krejt fojet. Ej. Ti ki krejt fojet, krejt ti. Donet të nigani herë vllo. Ky leçitet krejt pi familjes. Ja po dam u leçit ky krejt pi familjes, ha? A dan tash ky më hu krejt familjen, ha? Ti mos marrit zanën mua anive. A doni të ty po, po shpet mirë, kanë zinë drejtë, brojtë. Po e pun dhimët edhe kjo, po tash edhe kjo tush me kuptu se s'mu një... Me konë që t'vim në oportis ma bon këtëvën, qysh pre ma bon mu këtëvën? Po e, a i më thiri, a i vlovi Rasimit më thiri, the, po është që si thua dhe Rasimit, nisëm që t'ashtë për nëherë në verë. Që më bëshëm. A, mje që atë bati Rasim? Vlo, kësa dhe dhe të shpo, këtë që po bërë, si këtë s'këm bërë kur gjithë mërë vlo. Të bërë që të dhëmë që arës brek të kom pas për ti, më konë zëtë në shëtore që rapat këm ble, këm nosh më ti prukurvi, e ti më angullë thikë në shpinë. O, s'po të angullë thikë në shpinë, se të bërë se ndeja të qikë. Unë të këmë thonë diçka ju e si jena zatejt, si jena kërgjit me vetje ti, a me zërë përdo mështime partua qa. Nuk du me partu më vlonë. Shku të shqipë. Nuk po nëmë bre, që s'po danë. Nuk pali e familja. Që s'po danë. O te i sa te po, që s'po danë. O, ga qa për të trasimi. Ti du të dhjë një re, ti du ka pështir kyqë. Ti vësh në sen unë është me bëha, vësh në sen. Mere në kohë edhe këtheje kohën, edhe këtheje kohën këtë thonë që përdo më martu, edhe lemi këtu fjojë, këtu palarva, tikshtu, lem ratë, edhe bashkë atë e azemi krejtë fojë t'i keni, se ju e keni shti këndër neve. Dhe dhe bashkë me që shpo më respektu edhe ma bëmë këta. E unë gjithë mon këmë thonë, vitet e juve që i keni është vetëm një numër, dashnia është ma e mome. Po ti s'po kuptan vlo, këtë është me hu pejtë familje na, edhe ti duhet pak me kuptu. Edhe ti tash duhet me kuptu, pak më s'munët kë, me hu familje, tonë për i bërtitin. Ti s'ban mu kohet tash për mu, të shfar vlo. Zë gutë, finë dankë. Ajde se dole se më duhet me shku në punë, ju përshëndes ka kërë shumë një. Mës djelë, tu ju kësh ka më si kejtë të baj follow, ju kësha lukë të tome kësh ka më si kejtë bërë e forë të follow. Përdo mbraj, më vjen shumë kesh për juve, po asa zemi, as nafë si mi konë punë. Kësh ka më si kejtë bërë e follow poshën. O vlo, mëse merë asa zemi për guja s'kërkon, o vlo, nuk muna me martu, më s'kam qaj bëj zotin, hajre që. Oj qik, je re për mu. Ore s'po du me ta shkatru jetën, s'po du me smetmet me ytë, re boli, që shtu lujmi ka jetë diktëk. Po, posha, posha, krej posha nuk e kopur një me fojët, se është shumë djoli mire, mo, unë vajtë se bëtu kopë në ti që po thamë ti kri fojët, posha, mo, adin jam shumë lindunë. A zemi ko fojët, krejt a zemi ko fojët. A që të përcen e i se i konu një lindunë një temë, një shqinë, një shqinë, zezëm në gëmë.